Rëndësi për një gjë tjetër që është sfiduese në Kosovë është gruaja në politikë. Ani nuk e di si qëndron gruaja ose Lidha Demokratike karshi gruas me një varvore, karshi grave, karshi hapsirës për të vepruar dhe natyrisht edhe garës që t'jetë ferë dhe që t'mos shtypet me një varforme. Si qëndron situata tek subjekti juaj? Te Lidha Demokratike Kosovës përgjithsi, tani është kriju një hapsirë edhe ma e madhe për grua në politikë, sepse absolutisht në vende, në komunat ku kryetari degës është burë, nën kryetaria duhet me qenë gru, në qovë se është kryetaria gru, nën kryetari duhet me qenë burë, do me thonë kjo është një e mirë, dhe në Sicilën degën zgjedhë në 45% të grave në kryesi të degës dhe delegate, kështu që sinqerisht grat kam fillu me pas hapsirën e vetë, po unë nuk jam jetëtore asaj që veç pëse je gru edhe duesh me pranu pozitë të mnume, po dhe gruja duhet me dalë me u votu, me u sfidu, me i marë besimin qytetar, me marë besimin e delegatëve, me ndej me votu, sepse një pozitë në qovë se një gru e pranon të gatshme edhe gjithmonë qaj që të e pozitë në qaj kur dënë edhe ta merë atë pozitë. Po kur ti votohesh dhe të besojnë njerëzit, sigurisht që besimi nuk humbët për një kohë shumë të shkurtër, po në qovë se din me punu dhe din me angazhu dhe rrenë karshi aty në njerëzve, besimi vetë sa vjen duke u shtu. Edhe unë mendoj që jam një gru në mesin e këtyre tipareve që tani i përmenda, sepse asnjëherë nuk u humb në asnjë garë, e para, e dyta, asnjëherë s'kam pas pozitë e mnume, asnjëherë s'kam qenë e privilegjuar, po gjithmonë kam qenë e votuar dhe i falenderohem gjithë atyne, këtu e veçoj strukturën e forumit të gruas që asnjëherë nuk më kanë lënë, kanë qenë me mua, kanë udhëtu bashkë, po dhe gjithë fytyrat të cilët më kanë besuar. Kam një pyetje tjetër politike, para se të flasim më pak për garën edhe për sfidantët edhe rivalët. Kush është kryeministri më i mirë që ka patur Kosova dhe pse pikërisht Albin Kurti? Jo, absolutisht Albin Kurti, kjo a dhe qysh ke, kjo ke, pse nuk e bënë pyetjen, qysh pikërisht Albin Kurti, kryeministri më i dështuar i Republikës Kosovës? Më i miri ka qenë Isa Mustafa, edhe absolutisht krenuhëm me qeverisjen e Isa Mustafës në atë kohë. Krenuhesh me qeverisjen? Po, sinqerisht po. Mendoj që ka qenë më i miri? Po, si kryeministër ka qenë më i miri, më i suksesshëm, ka sjell investime, karshi ndërkombëtarëve dhe alatëve tonë, ka ditë dhe ka pas qasje të mirë me ta dhe sigurisht që në kohën e Isa Mustafës janë bërë shumë punë të mira edhe sa i përket bizneseve, sa i përket qytetarëve dhe thjesht unë rëndë që... Përjetë e bizneseve dhe qytetarë, si duket kjo qendër? Kjo qendër ishte për mrekulli, jo. Jo, sinqeresht, s'kam pas kohë, e kam pas mendu me orë, pos i ka rarë pas i tash, ju në gjënë atërët edhe. U bënë në shkas, po bash, qendër shumë e mirë, investim maramans, kështu që besoj dhe uroj që këto biznese këtu të zhvillohen sa ma shumë dhe Kosova ka nevoj për, edhe ma shumë qendra si kjo ka nevoj për këto si investime, zdo më thonë veç në Prishtinë, në krye qytet, po duhet edhe në bërë qytete tjera. Ashtë afer Gjilani edhe gjithë mërgjimtarë që kështu? Po, po e kena rrugë shumë tjeqe dhe mandeje kena shumë shtirë marë. Po nëse do duhet pakëzoj rruga, autostrada, Prishtinë dhe Ujbardh, emrin e kuj do duhet a kështu? Ibrahim Rugova. Ibrahim Rugova dhe ajo? Edhe ajo Ibrahim Rugova? Se ka rruga e kombit. Qa ka rëndësia është rruga e kombit? Se më tha dikush që nëse dikush dhe duhet ja vendoste emrin, ose emrin e dikuj dhe duhet të mbande autostrada, Prishtinë dhe Ujbardh, dhe duhet ishte Lutfi Aziri. Po, nuk është keqe dhe ajo. Nuk është keqe dhe ajo. Se i ka dhënë shumë rëndësia. Po, do me thonë në angazhimi... Ajo është për gjithë pjesën lindohë. Po, e vërtet, thonë drejten, fa lutës, ndoshta një herët avon do të bëhemi me autostradë dhe unë menoj që së shmerënësi të ke fundit më varët për komunitetit. Së shmerënësi emri, është shmerënësi rruga të bëhet? Rruga, po edhe emri, sepse për me u vendu se emni asaj autostradë duhet të mirët opinioni gjilanas, të pytën komunitetet të ndryshme dhe mandej të vjetë me një përfundim për një emër. Mirë po, aja autostradë gjilanas e Dana Mërova duhet i falenderohet kryetarit Haziri, po Lidhjes Demokratike Kosovës në qeveri në krye me Isa Mustafën. O të pyes edhe diçka, para se ta përmbyllim këtë pjesë bisedës, kë ke më rival sot? Rezën, Arbenin, Armendin, Parisin? Arbenin. Arbenin. Pse përdoj që Arbenin? Se Mamet Fortit kam qef me garu, jo. Mamet Fortit po i bje, ha?